protestoj për shkak të patjetër që e mbron, në qoftë se këta reagojnë në mënyrë kolektive, kjo sindikat ka detyrimin ta mbrojë. Por është dhe ajo që thot avokati që shumë sindikata, madje Konfederata e Sindikatave që shkruar që ka këtu e sa vite që shkruar dhe jemi në këtë gjendje që jemi sot, nuk mbledh dot një protest. 10 veta nuk i çon dot të sheshi. Dhe mburet se ka 10 kontrata kolektive. Nuk bën besimi se nuk bën bash tani. Sepse nuk bën punëtorët bash. Ju lutem. Ore, po ti vesh ti punëtorëve, po ti bindesh. Po ti je në një kompani dhe shikon grupe punëtorësh disa kundër disave, po çfarë thua është mendësia dhe mentaliteti. Kultura e të punuarit këtu është katastrofë. A jeton me këmbë në tokë apo jo? Mos shiko pozicionin e avokatit. Shko shif të punëtorit thjesht në industri shërbime. Bëhet fashë theme dhe futin hundët tek njëri tjetri. Çfarë thonë? Gjithë punëtorët kanë shkel të drejtat e njëri tjetrit pikë së pari sepse nuk asnjë punëtor më dëgjoj, janë nevojtar, po janë dhe vetë fajtor sepse shtypin njëri tjetrin dhe normalisht që edhe punëdhënësi ka për të shtypur. Në momentin që ti ke grindje midis kolegëve, midis shpërndarjes së punës, midis të drejtave tuaja dhe përgjegjësive se si duhet do dalin edhe ke pagesa dhe punës që bëhet normalisht do shtypen edhe nga të tjerë. Në momentin që ato bëhen bashkë, ka zgjidhje. Më vjen shumë keq që këtu në vend që ne të ngrejmë apo të mbrojmë të drejtat e punëmarrësve, këtu po vjen jo punëtorët. Unë jam vetë punëtore, Jam vetë punëtore dhe jam dhunuar pikërisht nga punëtorët. Jam shkelur të drejtat pikërisht nga punëtorët. Më dëgjo pak Alban, se ti nuk e di realitetin shqiptar. Ti nuk e di realitetin e një punojësit të thjesht shqiptar dhe jo një avokati dhe jo një ministri. Mos më fol me karrike, po flas nga punëtori i thjesht, a do flasë me punëtor të thjesht, po flas nga punëtorët e thjesht deri te punëtori më i lartë. Punëtori i thjesht, ai që shef punën e vet, nuk i shkelen për ditë të drejtat nga vetë kolegët, sepse askush nuk e do që të triumfoj punëtori që është punëtor, që shef punën e tij. Askush nuk e do një punëtor të mirë në vendin e punës. Dhe çfarë bëhet? Bëhet grupacione kundër këtij punëtori për ta eliminuar nga puna, për t'i hequr edhe rrogën. Dhe kjo nuk tregon që nuk jemi nevojtar. Është shumë nevojtar, po i duhet luftoj edhe me kolegët, edhe me punëdhënësit. Ky është realiteti. Ky mund të jetë një realitet. Në ligj fol gjithë ditën. Okej, ky mund të jetë një realitet, po Albani po shumë sjell vëmendje. Është shumica Rovena. Okej, kjo është pakica. Okej. Ai do të sjellë vëmendje edhe një aspekt tjetër. Më fal, çfarë kanë kolegët këtu lidhur me një punëmarrës që bën punën e tij dhe ka produktivitet? Ka shumë, po sipas këtij vlerësuar. Mirëse mund të kenë, po nuk e pas këtë ndryshme që lidhen se sigurisht brenda një institucioni. Ai po nuk pas informacion, Alban, nuk ke informacion. Nuk ke informacion të plotë se çfarë ndodh në një kompani. Ndikon shumë. Po kolegët i kanë fajin në pagën tënde. Ndikojnë. Për drejtë. Ndikojnë, ta them unë që ndikojnë. Ta them unë që ndikojnë. Dalim nga ky diskutim, do ta jap në një do ta jap në një temë tjetër. Atë problemi punëdhënësit që merret me fjalë, dëgjojnë kolegët dhe njëjta gjë e ke edhe në parti, njëjta gjë e ke edhe ministri. Pse çuditesh? A nuk mbahen disa më afër, disa më larg? Po njëjta. Në këtu jetojmë, me gjithë shoqëria funksionon kështu. Mirë se më pa personale mund të jenë të tjera gjëra, po unë dua që të flasim për të drejtën. Pra, kjo zonja thotë kolegët, që funga kolegët, të është marrëdhënie punëdhënës punëmarrës. Pse një punëdhënës do merret me thashëteme? Nëse ju punoni në një marrëdhënie pune apo jo, ai shikon produktivitetin, ka mënyrat e tij se si e marr. Servilizmi ekziston shumë tek ne. Shikon ka filtrat e tij mënyrën se si servilizmi ekziston shumë tek ne, kështu që do të thotë ndikojnë në punëdhënës, nuk është problemi i punëmarrësve. Po, mendoj këtë gjë që ka lidhje fare. Të gjithë punëmarrësit